shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, si pas të donave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vëndu në sot undikua nga alternime vranësirash dhe këpjellima. Reshet e shiut me intensitet të ullët kanë qënë të pranishme në zonat jugore dhe ato malore lindore në orot e mesditës deri pas dite. Në majat e Alpeve kemi patur prezent të dëborës së letë. Në mbrëmje, reshqit erdhën drejt ndërprerjes. Era ka frirë me drejtim nga juglindja dhe verilindja, me shpejtësi mesatare 1-8 metrë për sekond, e hera herës fërgjat bregdetit deri në 12 metrë për sekond, duke bërë që valzimi në detem të jeti forcës 2-3 balë. Temperaturat u regjistruan nga 7-22 gradë Celsius në mesditë. Përsa i përket ditës së mërkurë, moti do tjetë me këthjelime dhe alternime brendësirësh mesatare deri të dëndura. Duke filluar nga mesdita, do të kemi prezencë të reshqeve të shiut me intensitet të ullët në pjesën jugore dhe në zonat malore lindore edhe me intensitet mesatar në formë shtrëngata shiu në zonat juglindore. Mëtej, kryesisht gjatë natës, intensiteti i reshqeve do të rritet në pjesën jugore. Ndërkohë në majat e Alpeve do të kemi sërish prezent të dëborës së lehtë. Era do të frymë me drejtim nga juglindja dhe verilindja, në shpejtësi 1-6 metër për sekond dhe në bregdet 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në detem të jetë sërish i forcës 2-3 balë. Temperaturat parashikohen nga 7-20 gradë Celsius. Shohim që do të shfaqen kushtet e motit në rajonin e Ballkanit për gjatë ditës së nesërme. Ballkani për ditën e nesërme pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të pashëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira dhe intervale e këthjellimit, ndërkohë reshqet e shiut me intensitet të ullët në mesditë dhe pasdite do të përqendrohen në qendër dhe në lindje të rajonit. Përsa i përket kontinentit evropian, Europa qendrore dhe Brigjet e Egjeut pritet të jenë të ndikuara nga masa ajrore të pashëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me alternime vranësirash dhe intervale këthjellimi, ndërsa reshe shiu të rëpasershme do të kemi me intensitet deri mesatar, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit parashikohet të ndikohet nga masa ajrore të shëndrueshme, ku moti do të jetë i këthjellët dhe vranësirat e pakta dhe kalimtare. Këtu kemi përfunduar. Unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.